Protesta në Zvërnec zbuloi se kryeministri Edi Rama ka gënjur familjen Trump për garancitë që u ka dhënë lidhur me rregullat ligjshmërinë për pronësinë e tokës dhe procedurat për lejen e investimit në Zvërnec. Nuk ka investitor të huaj që guxojnë të bëjnë investime, sidomos miliona e miliarda euro, kur nuk kanë garanci nga qeveria dhe shteti kur duan të investojnë. Garanci që, siç kuptohet, Edi Rama u ka dhënë familjes Trump duke e mashtruar sikur ka zbatuar të gjitha procedurat ligjore. Çiftin Ivanka Trump e Jared Kushner dhe bashkëinvestitorët arab, kryeministri Edi Rama i mashtroi duke i garantuar se toka e trafikantit Artur Sheu në Zvërnec ishte fituar me akt pronësie të ligjshme dhe është pas një problem me konflikt palësh. Por në momentin që Edi Rama u bëri ofertën për zbatimin e projektit në Zvërnec dhe u rekomandoi blerjen e tokës, ajo tokë ishte dhe është nën proces gjyqësor dhe tashmë nën hetim nga SPAK, sepse pronari në letra, trafikanti Artur Sheu, e ka grabitur me dokumente të falsifikuara. Në momentin që kryeministri Edi Rama i dha lejen e zhvillimit kompanisë së familjes Trump, i gënjeu sikur qeveria kishte bërë konsultim publik me banorët e zonës dhe organizatat mjedisore dhe sikur kishte marrë pëlqimin e tyre. Kryeministri Edi Rama mashtroi vajzën dhe dhëndrin e Donald Trumpit, sikur qeveria shqiptare kishte kryer studimin mjedisor të zonës, por protesta në Zvërnec zbuloi gënjeshtrën e tij, madje vetë Edi Rama e pranoi se nuk është bërë konsultim publik dhe nuk ka studim mjedisor. Duke ndryshuar ligjin për zonat e mbrojtura, Edi Rama mashtroi çiftin Ivanka Trump e Jared Kushner, sikur zona dhe laguna e Zvërnecit nuk është zonë mbrojtur park natyror, habitati flamingove, flore dhe faune të rrallë dhe se nuk do të ketë asnjë problem me agjencitë europiane. Këto gënjeshtra dhe akrobaci prej aventurieri, kryeministri Edi Rama i shoqëroi me vendime të përshpejtuara për dhënien e lejes së zhvillimit, lejes për rrethimin e tokës së blerë nga trafikanti Artur Sheu, të cilën e ka grabitur me dokumente të falsifikuara. Përballë garancive që u dha Edi Rama, vajza dhe dhëndri i Donald Trump eksploruan 2 herë Zvërnecin bashkë me arkitektët e tyre dhe me Edi Ramën, blen tokën, ndarkuan në jahtin e tyre bashkë dhe ai filloi firmosjen e vendimeve për lejen e resortit. Prandaj rrethuan tokën me gardh, filluan të bënin gati terrenin e ndërtimit dhe kërkuan ndërhyrjen e policisë së shtetit në momentin kur banorët, pronarët e vërtetë të tokës dhe mjedisorët filluan protestën kundër ndërtimit të resortit. Familja Trump dhe bashkëinvestitorët e tyre me letrat zyrtare në dorë të zhvilluar prej tyre nuk mund ta përfytyronin se ishin mashtruar nga kryeministri Edi Rama, i cili vepron sikur Shqipëria është pashallok i tij. Aventura e psikodelirantit autokrat Edi Rama përfundoi me protestën që e detyroi të anullonte punimet për resortin e Zvërnecit dhe një llosje ndërkombëtare që i bëri familjes Trump. Pas një dyshim ka qenë Edi Rama që nëpërmjet lobistëve dhe sekserëve ndërkombëtar i ka ofruar Ivanka Trumpit dhe Jared Kushnerit zonën e Zvërnecit dhe ishullin e Sazanit për investime si e vetmja rrugë për të siguruar përfillje personale e politike nga presidenti Donald Trump.